shift, Irina atko dhe një dashurie bashkuar nga mësiti. Ishte ajo Eliman Hajdinit dhe gruas e ti. Limani është nga fshati Tërsten i komunës o Vushtres. Ka punuar por vite të shumë ta jashtë vendit, por që tani ndodhët në Vushtre, jeton aty, dhe ka kriuar familje bashk me gruan e ti. Ata ka nënd vajza dhe një djal, por si u takuan, si u duk kur e pa për her të par, dhe por shumë gjarje të tjera, tregon vet ai nga kjo bised që bëm së bashku. Unë e quam Liman Hajdini, i lindën në Tërsten, me vënë banim Vushtre. A ke punu në herë diçka? Kom punu jashtë Kosovë, në për Bosnë, në për Serbi, në për punëtori Norvegje, sa në qështë. Tregom me bashkëshortën qëfar moshë i njoftu edhe prej kujtë? Me bashkëshortën i na, unë e martuën 71-shën. Kam nën vajza, një djallë, edhe në atë ku si na pone me veti, mësiti ka qena që na ka njoftuë edhe këna vazhduë, këna që mësitin, në ka pu mëshdën, e këna qitë pjallën, këna botë dhasmën, me që që kema të të na me të pone me këna tarë, edhe e këna mo nusën. Tregom kërë ke pa për herë të parë, atë ka pëllësirë që shtu ka do? Ma përpora se këmë po, e qatë latë që i në matë, e qatë latë e këmë po. Edhe mirë, sigurisht, mirë, shumë këna kaluet, ne i duhet, ne i tash mirë për kaluet ma petë, i e më shumë. I keni kalua ato vitet e para të vakesës? Për mirë, shumë mirë, atërë ka ma shtirë se ka pas punë shumë, ku ku konsikua ato që të atërë, ka qenë shumë shtirë, veqë ja këna rritë, ka duhet me përnuë shumë, kushtet e shtira, pa mjetës këna posë, të këna posë, më dëfke, unë e këmë edhe ushtrinë, atësët e këmë kryu, ma vëvenë se më dëfke me përnuë në për në bësë në Sarajeve, në Vojvodinë, ku të adionë, për me mojtë familjen. Tu s'këna gjithë, për më kërë, s'këna gjithë që në këmë. Tregom, në atë ku ke i tu jashtë vendit, atë ka shku me një më martu me ju shqiptare, me një të hujnë atë ku? Ja, ata i këm posë, gjithë zili i këm posë, e këm posë në njëzë atë që në martu me tira, veç përqysh ka leqin, këm posë në njëzë atë që si në Vojvodin, si në Bosë, këm posë që në martu e atë dhe që këm asë i këm menu, bele shumë këm posë zili. Po të regom, prej cilit vende ki grunë? Gjune kam Stanjovësit, këna bo dasmë me kjerë atëherë që më ljuëm e kështu me kuale, me bubële, me kërësi. Po, të shakif mi? E kam nën vajza, martuëme, djallin e kam 20 vjetë, ka fillu e punën. Nën vajza një djallin? Tërna i kam martuëme, djallin ju, djallin bë 20 vjetë, në gësht me 20 gështë. U pënësua që tash, shumë për se për një knasion, shumë e knasëm e që të kjo e në tashë, dhe që le ta përmdo këtë rinja nuk janë mirë, të natë mirat janë, të natë mirat. Cële është porosia ju të përkrej të rinjë, qëka ju kështë të malë? Po e kështë atë thonë të rinjëve se tashë me pasë për të merë, me posë për gjithë mëllë, jo, së të mërë e nëstra, shëva dhe shka, se qësh me nërë me të bo dikush, të zbëm ja bo dikuj, jeti, se të zbëm të e që po dohane, të e që po prishine, të e shumë, të na shumë, kja për para s'ka qenë, në natë kërën të e në di që kur s'ka posë, prishin në mje veti, kur, asë këmë, kur s'ka posë, mu nga të rrua, mu pishme që ka nënguë njënë e tëtë dhe në vekje. E tash për një ka me këtë rinjë, një që më i pajtuëm. Qështë po ishe këtu lidhjet në përgjësi tash? A është ma mirë që përshinë e po një? Jo po, jo, sigurisht ma mirë, mirë. Veci me mojtë që ato, me mojtë qatë fjallë, qatë fjallë. Në këna posë fjallën, kër ta ka unë fjallën, mos ka posë atë.
për gruan e ti ka fjalet më të mira, e përshkruan si grua të zonjën, edhe pse tani ka ankesa, sepse thot ka pas shumë fëmijë dhe shumë punë atko, pasi që ai ka punuar gjithmonë i jashtë vendit. Po gjallë është mirë, pak për ankona e ma përcehun, nëse ka pas punë ma shumë, ka pas mi ma shumë, u konë shumë ma... Vez një rrash për da ka zhe, qështë që këna pas punë fizike, 8.000 lektyra sa të rëdovë ke grunin me këse me të buhe 5.000 lektyra, 8.000 lektyra me punu me dërë, e taj me pëntër me qitë dërë zë masina, këtë ati atërë konë vjetë e shtjerë. Ta është rrash një katon nuk punën që ka punu një zëja shpisë atërë. Ta është s'ka punë, s'ka veqë. Se ti ka pare njës një qysh. A keni mos pajtime ndo një herë, se ta jo, një pashtu? Jo, këna kaluet gjithë mirë dhe dhe mdje ke kem qatë i dhe. Ja, unë me knaqën, dhe ashtë të knaqën, me të mije, me... Unë e këm jetu e në katon, të ashtë më dhe në shreher, në orë, të da ma mirë. Unë... So, vite keni diferencë në mush? Njëjtë një vitë jenë. Një vitë, një vitë. Po se... Një vitë jenë. 55 jenë. Po në atë të lëndë ka shkru pak ma vëllë edhe, një vitë i jemë. A i kisha të lëndë diqka për vitët që këni kalu bashkë, diqka të mirë? Me gjithat mirat. Nështë ta me falenderu? Qështë sigurisht e falenderu që aja ka pasë mashtë të jere dhe me punë, me tëna të shpise, me tëna. Në besa këmë qenë edhe në gërbet, ka 2-3 mujë që jemë orë. Aja ma ka u dhe shpinë, ma ka mua shpinë. Tregom të ashtë së pekalion i kuën me qka po mireni? Mirë, vëllaj aja të shpija që të shtjo penzija pe i fëshu të zëjmë, mirë, shumë mirë. Falemderit që përkuën? Ska, përse dhe ju e falemderit shumë.